Spitala e Durrësit është zona më e infektuar në këtë qark, ku në fakt vetëm ditën e djeshme listrat e prekurve ju shtuan 11 persona nga i njëjti fis. Bashkë me të infektuarin e parë, kështu bilanci ka arritur në 12 dhe në këtë zonë ndodhet gazetari ynë Leonida Musaj. Leonida, mirëmëngjes, përshëndes nga studio ABC News. Kemi një familje me 11 antar tashmë të konfirmuar pozitiv me COVID-19. Çfarë dim për këtë familje? Çfarë informacione kemi dhe si është gjendja e tyre shëndetësore, ndodhen në shtëpi? Mirëmëngjesi, siç e thatë edhe juve, është një përhapje letemi masive në një fis në zonën e spitalës, bëhet fjalë për një 17-vjeçari i cili rrëdhutoi dy ditë më parë me koronavirusin, i cili mund të jetë në mbarkë të ai që ka shpërndar virusin tek personat e tjerë të fisit, bëhet fjalë për katër familje të tjera me na disa antarë për fisitën, të cilët tashmë rrëdhutojnë të prekur me COVID-19. Dyshohet se infekcioni në këtë familje, pra në këtë fis, se ka sjell vetë djali i cili punon në një call center të Universitetit Bregdetar të Durrësit, dhe nga tyre dyshohet se ai mund të jetë infektuar pasi ka shfaqur simptoma të ngjashme me ato koronavirusit, dhe fillimisht ishte ai disi më i prekur, por që nuk ishte në gjendje shumë të rëndë, ndërkohë edhe nëna e tij ishte rezultoi me temperaturë dhe me simptoma të tjera me ato të ngjashme me koronavirusit, ndërsa babai i tij 71 vjeçar rezultoi pozitiv në testin e parë dhe u dërguar më njëherë në spital infektiv në Tiranë. Ndërkohë që pas tamponit që kanë bërë edhe dy persona të tjera, djali, nëna dhe nëna, edhe këta kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 dhe ata ndodhen gjithashtu në spital infektiv në Tiranë. Por duke ndjekur zinxhirin e takimeve apo të kontakteve me këta persona, pas analizave rezultuan plot letemi së bashku me nënën dhe birin, rezultuan edhe 11 persona të tjerë që së bashku me 17 vjeçarin e çojnë në 12 numrin e të prekurve nga i njëjti fis që jeton pikërisht në këtë zonë ku ndodhe më aktualisht që një ndryshe si zona e spitalës. Pra, Leonida, po. Më theme erë që djali punon në call center në Durrës. Deri në çfarë periudhe, deri në çfarë dite ka qenë në marrëdhënie pune dhe çfarë masash janë marrë për kolegët e tij ndoshta? Në fakt ky letemi ky biznes ose subjekt është e ka ndaluar punën disa ditë më parë përpara se të merrin masat ekstreme, pra në konform rregullore që nxori qeveria e ka mbyllur biznesin, por gjithsesi si që edhe kemi dëgjuar në mjekët specialistë të cilë qasin për këta armik të fshetë, që ndronë për disa ditë në trupë pa u shfaqur. Edhe djali, si që ta shpak më parë, ishte ky i prekur i parë, po që nuk ishte simptoma të rënda. Dhe në këto kushte, të gjithë menduan se kishte një grip stinor, le temi. Por situata u rëndua në këtë familje, kur babajti, 71 vjeçar, filloj të vjen të simptomat të ngjashme me ato të koronavirusit dhe ishin më të forta se sa tek djali dhe tek nëna e tij, tek bashkëshorti janë e 71 vjeçarit dhe kur e dërguan në spital për të bërë analiza të tamponit, kur bërë tamponin, ky rezultoi pozitiv babai, ndërkohë që në vazhdimin e kësaj shkoi dhe djali, shkoi dhe bashkëshortja e tij, kryen analizat të cilat dolën një ditë më pas dhe të dolën edhe ato pozitiv pra të prekur me COVID-19. Në bazë të gjumimit, si që thakë dhe më parë, rezultoj që ta persona ka pasur kontakte të shumë kare me persona të tjerë, komshinje dhe të fare fisit të tjere me të cilë kam kontakte, pa që si zjetë dhe kjo zona ku ndodhe masadis në zonë në spitalës, në zonë në temi periferike dhe njerëzit janë dheri diku, jo ajë shumë të ndërgjegjën sa që është pjesa tjetër e qytetit. Leonida, kjo familje, duke qenë se kemi të bëjmë me djalin dhe dy prindrit që janë tashmë të konfirmuar, jetonin bashkë me familjarë të tjerë, sepse bëhet fjalë për 12 persona nga i njëti fis. Cilët antarë të tjerë të... Po? Jo, nuk jetonin në të njëtin shtëpi, vetëm këta të tre ishin tre antarë të njëtit familje, ndërsa pjesa tjetër janë komshinë, kushërinjë, të cilët janë jetojnë pranë tyre, pasi si që shini dhe zona është komplet e mbushur me shtëpi private dhe kontaktet janë kontaktet dhe aprimitetet mes njëri tjetërit janë edhe më të shumëta në rastet të tira. Ndryshon kur jetojnë me një palat, me një apartament dhe i palat, pra që
konfidenca duke ke aq të mira ose aq të afërta sa mund të ketë. Pra le të themi që këta tre anëtarë besar të një familje nuk e kanë respektuar karantinën dhe gjatë këtyre ditëve tani së fundmi kanë pasur kontakt edhe me anëtarë të tjerë të fisit apo edhe komshinë. Këta kanë bërë në mënyrë të pavedishme ata sepse nuk kanë ditur as sa se ishin të prekur me koronavirus. Vetëm një ditë, vetëm dy ditë më parë rezultoi që tamponi nxori pozitiv 71 vjeçarin dhe nga aty mësoi edhe djali që i prekur apo dhe nëna e tij. Pastaj në bazë të kësaj ata kanë përgjatë këtyre ditëve përpara dy ditësh le të themi, këta mund të takoheshin rregullisht me pafëmit e tyre apo me komshinën. Po, për këtë gjë duhet të thonë se është e ndaluar për sa kohë që vendi është Po nuk e dini se ishin të prekur me koronavirus. Vetëm pardia kanë marrë vesh që kanë qenë të prekur në momentin që është bërë tamponi 71 vjeçarit. Më përpara, pavarësisht se kishin gjetur simptoma, menduan se ishte një grip normal, se këto simptoma nuk ishin aq të forta, le të themi që të mendoni se kishin të bënin me koronavirus. Në momentin që u rëndua gjendja shëndetësore 71 vjeçarit, e dërguan me urgjencë në spitalin e Durrësit me makinat e tyre private, le të themi, pasi u bë tamponi sepse kishte shfaqur shenjat ngjashëm me atë koronavirusit. Rezultoi që ishte pozitiv. Në këto momente u tremën të gjithë antarët e familjes, pak nga meraku, pak nga infekcioni bëte punën e vetë, gjendja atyre u rënduar deri diku, temperatura nuk filloi mos ju zbrise, as djali dasme në shtëpi, sa simptomat të tjera të ngjashme me dhimbje koke dhe kolla i shoqëronte, u paraqitën edhe këta të fundit në urgjencë. Leonida, çfarë dim për gjendje shëndetësore të personave të tjerë? Përveç tre antarëve të familjes, djalit edhe dy prindërve. Në fakt, më duhet të them ta shpëndaj këtë lajm të mirë që jo vetëm këta persona që janë të prekur në bazën e takimeve me këta tre antarë të kësaj familje, por edhe këta vetë të tre këta persona rezultojnë në gjendje të mirë dhe stabile shëndetësore. Janë në gjendje të mirë, le të themi të 12 antarë të këtij fisi ose komshinë si mund të themi. E qartë. Pra ndodhen të karantinuar në shtëpitë tyre. Një pjesë në shtëpi, një pjesë janë në spital, të cilën po marrin ato mjekimet e nevojshme dhe e Leonida. Të falenderoj. Po, do përmirësohet. Nuk e di nëse kemi ekspertë tjetër. Jo, unë të përshëndes deri në këtë moment edhe nëse ka zhvillime të reja për sa i përket këtij rasti, do të rilidhemi sërish bashkë. Ishim me kolegun Leonida Musaj nga Spitala e Durrësit, ku në fakt bëhet fjalë për 12 anëtarë të një farefisi, le të themi, cilët janë të konfirmuar me pozitiv me COVID-19.